أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل فالندرين بريتي فالة ديم كركيم صلوات دا سلامتي أدرقين محمد صلى الله عليه وسلم familjes e ti të ndërshme, shokve ti, fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës e ti, deri në ditën e gjykimit. Vazhdim me komentimin ajeteve të suretul Bekara, ku sot me lejnë Allahu Azze ve Gjell, fidhem me ajetin numër 97, ku Allahu Azze ve Gjell tregon një devijim të ri të jehudive të beni Israelve, një qmendori e cila nuk është pa ma herët mbi ruzullin toksor, nga një kategorie njerëzve cila kras armiqësisë që manifeston kundrejt pejgamberve dhe njerëzve të mire të devotshëm, kundrejt drejtësisë, mirësisë, bamirësisë, mbi ruzullin toksor, ajo do të fillon të manifeston armiqësi edhe ndaj melaçeve të Allahut Azza wa Jall. Ku sot përmendim armiqësinë që ata shprehin kundrejt Gjibrilit alayhi salam, të melaqës të veçantë të Allahut Azza wa Jall, e cila melaqë ka pas për detyrë që ta zbret shpalljen hyjnore mbi shtatë kaqej tek njerëzimi, në veçanti tek pejgamberët, në veçanti këtu këtë rast tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë shkak Allahu Azza wa Jall ja jep gjevapin Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që t'ju tregon jehudive për devimin që kanë ata dhe për gabimin e madh të cën gabim ata e bëjnë. Sot Allahu Azza wa Jall: "Kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbik bi idhnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin." Sot Allahu Azza wa Jall: "O Muhammad, o i dërguari im, thuaj ju, kul." Thuaj ju atë dhe jep u gjevap, mos hesht. Mos hesht. Dhe mos e te kalo këtë situatë kështu. Thuaj jo atin vesh i qartë. Kush është armiki Gjibrilit alayhi salam? Kush manifeston armicin dhe Gjibrilit alayhi salam? Fe innehu nezzelehu ala kalbik. Thuaj jo atin dhe se Allah Azza wa Jall e urdhëroi Gjibrilin alayhi salam që shpallin të zbret në zemrën tënde, të vendos në zemrën tënde. Allahu Azza wa Jall autorizoi Gjibrilin alayhi salam me këtë punë të madhe e madhështore. Musaddiqan lima bayna yadayhi. I cili do të jetë dëshmues, vërtetues e asaj që është në mesin e njerëzve. E asaj që është pallë edhe më herët. Do të dëshmon, do të vërteton, do të pohon edhe atë që është shpallë më herët, edhe atë që ja ka shpallë Allah Azza wa Jall të asilë të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Wa hudan wa bushra lil mu'minin, dhe është ulëzim i cili do të bënd të qartë të bardhën prej të zezës, devimin prej ulëzimit. Do të ndonë të dy komponente, të mirën dhe të keqën. Huda, kjo është ulëzimin. Kjo është uvzimi, kjo është rruga e vërtet, të cënd rrugë dhe të asëqaron Gjibril Arisan në anë të zbritjes të shpallës në bishtat kaqitik Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. U e bushra, edhe do të cjedh myjshde, myjshde, lil mu'minin për besimtartë, për ata që do të pasojnë këtë shpallënja e cila është shpallë në bishtat kaqitik. Shko ku i zbritjes e këtia jeti kuranorë? Kanë qenë vetë jahudit, të sot jahudi manifestu në armitësi kundrejt Gjibrilit a.s. dhe kishin besim të tyre se gjitha menaqët janë të mira, janë dobishme, janë miqë të tyre, në veçanti Mikaili a.s. dhe për ata Mikaili a.s. ishte melaqëja e mirë e cida sjedh bereqet dhe mirësi. Pse o vlezër se ata mirësin me Mikailin a.s. e lidhen me interes,
si pas disa komentatorve që e përmenën, që do të vinë të kjo, pse me interes. Dhe armicin me Gjibrilin a.s. e lidhen vetëm si alibi, ta kenë një arsyetim, jo se me dëvërtet Gjibrilin a.s. me kishin ata armik. Ashtu si që lidhen armicin me Muhammedin s.a.s. më herët, kur a i erdhë për nga ushpal për nga mber nga mesi Arabve, dhe kur nuk erdhë nga mesi i tyre, ata thanë, si kur se kjo për nga mber, të kishtë të qenë nga mesi ben Israelve, dhe ta kishmi besu. Por pasi që erdhë nga mesi beduinve Arabve, njerëzve më të prapambetun, në ruzit në toksur, thanë, na nuk e pranojna. Edhe shtash thanë, një fjallë të njajshme si kur kjo. Transmetimi cili përmendë, dhe transmiton Ibn Abbas radhiyallahu anhu në disa transmetime të ndryshme. Disa nga këto transmetime nuk janë të sakta, disa të tjera janë të vërteta. Për këtë shkak, ata zhvilluan një polemik me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i thanë, "Na ty kena me të besu se me të vërtetë je pejgamberi i Allahut. Nëse neve na përgjigjesh në katër pyetje, të cilat pyetje na do t'i drejtojmë ty." Në disa transmetime përmendën 5 pyetje. Në disa transmetime përmendën 3 pyetje. Në disa tjera do të përmendën 6-7. Por wallahu alem, një pjesë e këtyre transmetimeve edhe nuk janë të sakta. Por kur ti grumbullosh grumbullën e këtyre transmetimeve, të cilët kanë parafërsisht të njëjtën përmbajtje, mund të arrim në atë që themi këto transmetime janë në drejtimin e hadithit të mirë. Hasan Ligajri, të mirë dhe të shkaku i shumë rrugicave dhe transmitimeve që i ka kë tregim në veta. I thënë Muhammedi s.a.s. do të pyesim disa pyetje, nëse ti na përgjigjesh në këto pyetje që na ty do t'i parashtrim, të cëtë pyetje nuk i din askush për pas të një pejgamberi, atër thënë, na ty kina me të besu, na ty kina me të pasu, do të bëjmë i musliman për këti momente. Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, tha atëherë do të bëjmë një beslidhje në të njëjtën formë që atë beslidhje e bëri Jakubi alaihi salam me bijtë e vet. Ua bëri me dije se do të bëjmë një beslidhje që nuk guxoni me tradhtu. Kush është Jakubi alaihi salam? Është baba i kujt në vëllezër? Jusufit alaihi salam. E Jakubi a.s. qëfar bestizje bëri me djemë të vetë? I tha të aruni Jusufin e vogël. Mos të alin e vetë e të han ujku. Jo rasisht fillim të regimit, subhanallah, kër t'i vjen dë një rasit e Jusufi a.s. të regimit i ti, dhe t'a përmenë me këtë. Jo rasisht, ata ma vënë thanë, o babë e hangër vlaun tonë ujku. Si shkem mendja se rejnë e ko kom të shkurta, se babave të arunë mës të handë një ujkë, ata dhe në hangër ujko. Thuje e hangër të qka tjetër, pse bash ujko? Edhe babave të vadha Jusufin a.s. me kusht, apo tha me marveshe, dhe u akërkoj fjallën, besën, se nuk kanë me e haru për kujdesin ndaj Jusufit a.s. Ata e dhanë fjallën për sërjesin fjallën. Sa më amezë a.s. do të abëjmë marveshen me juve dhe du të mjip një beslidhe ashtu si që bëri beslidhe Jakubi a.s. me djemë të vetë. Pse? Pse Beni Israel kësejnë të Jakubi a.s. Zatën Israel, njën nga emrat e Jakubit a.s. është edhe Israel. Thasa, ju jeni një patë e ti. Dhe ashtu si gjysh juve mori beslidhe me djemë të vetë që ashtu edhe unë po marë beslidhe, u a bëri me dje për fillim se e kam një rezervë se ju kini mundësi me të rastu. Edhe nga në të të rëvaboni me dhja, si që përmendet dhe në nënkuptot nga të regimi, se sa do që mundoni me mpështjelë situatën, me të rastu në moment, do të vendita që e vërteta ka me dalë me i dalë. Si që dole e vërteta në lidhe me Jusufin a.s. me vlazët e vetë, dikur shumë më vonë, ama dolin me i dalë. E vërteta vonon, ama kur se le pa dalë me i dalë. Në shumitën e rastëve prej kësaj dunjoje. Ta po i bëjmë këtë bestidje. Ata thanë, mirë, po e pranojmë beslidhën. Po e pranojmë këtë marveshje, po bëjmë kontratë. Tha, o Allah dëshmo, se këta dhanë besë, se unë nëse përgjigjem në këto katër pyetje, që ata mua do të mi parashtrojnë, se kanë mu bo musliman. Thanë, u kry, pyetja e parë, thanë, cili është ushqimi, që bëni Israelit janë ndaluan vetë vetës,
para se t'ju shpallat atyre Teurati. Para se t'ju shpallat atyre Teurati. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tha: "O Allah, dëshmo se unë nëse përgjigjem se këta kanë pohu, se kanë me mbesu mu si pejgamber dhe do të më pasojnë." Tha: "A e pranoni këtë, se do të më besoni, do të pasoni pasi që unë të përgjigjem këtë pyetje?" Than po. Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam: "Ushqimi që bëni Israelit janë ndaluan vetës para shpalljes së Teuratit është një ushqim që Jakubi alaihi salam pas një smundje të rëndë që e pat, pa don besën se Allahu nëse e shëron do ta lënë ushqimin që më shumë ti e ka dashur dhe e ka pëlqyer dhe pijen që më shumë ti e ka dashur dhe e ka pëlqyer." Shqeni si përgjigjet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "Kur Allahu azza wa jall e shëroi Jakubin alaihi salam, atëherë Jakubi alaihi salam ia ndaloi vetës që ta han mishin e devës dhe ta pin qumshin e devës, se mishi dhe qumshi i devës kishin qenë ushqimi dhe pija favorit e Jakubit alaihi salam." Tha: "Në sakt, tha Allah dëshmo. O Allah dëshmo. O Allah dëshmo se kjo është feja jonë, se kështu na sqarojmë fejnë tonë, se kështu na mundohemi të bëjmë të drejtë dhe t'ju përgjigjemi kërkesave dhe nevojave që i ka populli jonë. Dëshmo, Zot, për neve, jo kundra neve." Dhe Allah udhëzoi gjithë njerëzit që nuk janë të udhëzuar. E dyta, pyetja e dytë që parashtron Muhammedi sallallahu alajhi wasallam ishte duke i thonën se na trego për ujin, spermën e mashkullit dhe femrës, dhe na trego se kur lind mashkull dhe kur lind femër pas aktit të intim. Tha Muhammedi sallallahu alajhi wasallam: "Gjë e cila, vëllezër, ka qenë atëherë në atë kohë nga mrekullitë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse shkenca shtash në pjesë të këtyre gjërave i ka zbuluar. Por nuk ka mundësi, nuk ka mundësi, nuk ka mundësi edhe të rësisht me i zbuluar." Që qëni, para 1400 viteve, qëfar përgjigje e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, me të vërtet përgjigje që i din vetëm një pejgamber. Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, tha: "Uji, sperma e mashkullit, sperma e mashkullit është e trash dhe është e bardh, kurse da sperma e femrës është e hol dhe është e verdh." E tha: "Kur mashkulli e akulon para femrës, del fëmiu mashku, e kur femra e akulon para mashkullit, del fëmiu femër." Edhe në shumicën e rasteve, nëse femra ejakulon para mashkullit, fëmiu i ngjan nonës, siç do të vjen transmetimin e sahihut Imam Buhariut, edhe kur mashkulli ejakulon para femrës, fëmiu i ngjan babës, apo kanë e babës ngjan. I ngjan gjyshit, a migjës, a ndonjë vije, do të thotë ka ana e babës, apo kur femra ejakulon para mashkullit, para burrit, atër fëmiu i ngjan nonës, apo dikujt ka në nonës, dajës veta, tezës veta, apo diçka e ngjashme, kaloza e nonës. Shiqoni, vëllezër, këtë ka vërtetuar shkenca shtash. Edhe njëra nga terapit dhe format dhe sebepet, insha Allah, dhe këtu përmendit në hadith ku thot Muhammedi sallallahu alajhi wasallam: "Insha Allah, nëse don Allah azza jall." Pra nuk është rregull që çdo herë ndodh kështu, por në shumicën e rasteve është e vërtetë. Nëse ejakulon gjatë aktit intim femra, gruaja para burrit, zakonisht fëmiu i ngjan nonës. Por jo çdo herë, ka mundësi mos më ngjan. Por shumicën e rasteve kështu është rregull dhe ka mundësi fëmiu që me lind femër e jo mashkull. Njëra nga terapit për ata që dojnë me pas djem apo vajza, është edhe këtë me pas parasysh. Edhe këtë me pas parasysh si sebep, si shkak, zdo me thonë se kjo ka me ndodhë 100%, por njëra nga shkacit dhe sebepet që ta ndihmojnë me pas djal apo me pas vajz, janë edhe këta që mu mundu mashkulli me ejakulu gjatë aktit intim para femrës, para bashurtës vetë, dhe bidhina ka mundësi fëmiu me dal mashkull, djal
apo kur don vajz i sill dhe i merr sebepët që femra apo bashortja me ejakulu para burit, edhe thëmiu me dal insha Allah, nëse don Allahu përsëri me dal femër. Por përsëri po tham, nuk do me thonë se çdo herë është kështu. Apo shumicën rasteve kur mashkulli ejakulon para femrës, thëmiu i ndjan babës apo kanë e babës ndëkujt, dhe kundërta kur femra bashortja ejakulon para burit të vet, thot fëmiu i ndjan nonës apo dikujt ka anë e nonës. Than, qashtu është. Tha, Allah dëshma. O, Allah dëshma. Ato i than, pytje e tretë. Tha, përse i gjderë më amin, zanë thëmë, kërë a bëshin pytje një theke, mirë, po nëse unë e qëlloj, edhe e than të sakt, a do të më besoni dhe pasoni mua, tha, ato thëshim po, atër tha, mirë, bëjni pytje e tretë. Pytje e tretë ishte, than, në trego për pejgamberin analfabet. Në trego për gjendjen e ti. Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ky pejgamber është pejgamber i cili, apo të cilit i flenë syt, ama zemra kur nuk i flenë. Ky pejgamber është pejgamber i cili e ko këtë ves, që syri i flenë i pushon, ama zemra kur nuk i pushon. Është për qëllim për Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Dhe i thanë në fund e qëllove, tha Allah dëshmo, o Allah dëshmo, pyetja e katërt të vëllezër, thanë, men waliju ke minel melaike, kush është melaqja e cila ta sjell ti shpallën, cilën melaqja e ki më të afërt? Tha Muhammedi s.a.s. melaqja e cila është më afër meje dhe më sjell shpallën, tha është Gjibril a.s. Tha ajo është armiki jonë. Sikur se të kishe thonë Mikaili, do të kishmi besu. Ama ti thove Gjibraili është armiku jonë, ja e zë besem. Tama, e prishëm marvesh. Subhanallah. Po e në ta ishë mu përgjit në pytjet, jo se Gjibrili me Mikaili në kanë diçka me zvete, apo Gjibrili a.s. ma ko diçka me jaudit. Si shte po e në ta aspak aty. Por a i cili donë dhe kërkon arsvetim që mos me besu, dhe që mos mi unështru kësaj fej dhe këti dini, gjdo erë mundohet të gjejnë alibi dhe të gjejnë arsjetime, të cëtë shumicën e rasteve janë banale, janë të pasakta, janë në dëm të personit i cili vendos të merë dhe të kësi akti dhe kësi veprimi. Dhe kjo është shkaku dhe arsjeja për të shpal kjo ajet kuranor. Thua jo Muhammed, kush është armik i Gjibrilit a.s. Allah azogjel Gjibrilin e urdhënoj që ta zbret shpallën në zemrën tënde. Kjo ndodhi është shkak dhe sebeb për të shpallë ky ajet kuranor madhështor tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Njëra nga versionet tjera që përmendet në Sahihun Imam Buhariu rahimahullah si transmetim, wallahu alam, më i sakt se ky i pari, që nuk ka dyshim, është se shkak i zbritjes së këtij ajeti kuranor është një polemik që ndodh mes Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe Abdullah ibn Selam. Abdullah ibn Selam, një jehudi, dietar i njohur i veçantë në mesin e jehudive të Medinës, njëri i veçantë i dallum, i njohur në mesin e jehudive me njohuritë e tij rreth Teuratit. Dhe vjen tek Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe pyet Muhamedit sallallahu alajhi wasallam tre pyetje dhe i thotë: do të pyes për tre pyetje. Tëse të pyetje nuk i din përpas se një pejgamber, që nëse më përgjigjesh në këto pyetje, unë do të bëhem musliman dhe do të pasoj ti. Muhamedi sa selam më dha leje. Çta bën me di, o vëzër, se ndonjëherë palës tjetër që ende nuk është bindë në Islam, do të më dhënë hapësirë më shpreh dhe më manifestoj kërkesat e veta dhe më shpreh dilemat që i ka rreth Islamit dhe muslimanëve. Dhe ndo një herë ja vlenë me, ja mundësu që t'i shprej dhe dyshime që i ka rrëth fejsë. Kjo në raport me jo muslimant, të mas frasim e muslimant. Se ndo një herë një dyshimi vogël, tek një jo muslimant, në momentin e parë që më një anohet dhe anulohet,
ai me automatizëm, nëse është i sinqert, i nënshtrohet Islamit dhe bëhet musliman. Dhe shkaku dhe pengesa e mos besimit ti ka qenë ndoshta një dyshim, të cilin dyshim mundesh me një majë llafi me e largu, dhe mu bësh shkak ti që ai ta beson Islamin dhe të nënshtrohet muslimanve. Dhe në shumicën e rasteve të njerëzve që kanë besuar, kur të bisedosh me ato si bëre musliman, zakonisht është një ndodhi apo një çast apo një fjalë. Nuk janë ligjërata ku me disa të mëdha. Trallët janë ata që kanë lexuar, në fund kanë besuar. Një pjesë e madhe e tyre ka pas një pengesë caktuar, një dispozitë apo një ndodhi apo një histori apo një sjellje, një gjest, një moral apo diçka e ndjeshme që për atë ka qenë pengesë mos me e besu Islamin. Momentin e parë që ati i mundësot ta te i kalon atë dilemë dhe t'ja ep një përgjigje një musliman, një përgjigje drejt që kanë të dhaj pranon Islamin. Dhe rastet janë do të shumëta të kësoj natyre. Abdullah ibn Selumi njëri kyç, njëri do të të me pozit në mesin e Benistrejve, në mesin e Jahudive. Kur merë vesh për Muhammedin s.a.s. se ka orë një pengamber në Medina, i cidi po flet diçka që është e re edhe që ka bazë dhe referencë në mësimet e vitrat e Teuratit, hajme më njëherë vjetë e Muhammedin s.a.s. dhe i thot, po të bëjt tre pyte se ti nuk të njofun, i dyshim për mu, që ka s'po flitet për ty, kam nevoj tre pyte me të botimi me dhonë mu tre përgjigje. Mos tu i feja në është të qartë, s'ka mund ti që ka t'jap gjevab, si dush prano, si dush më s'prano. Ja. Po të jurë no, si di, t'jap përgjigje, na nuk jemi pengamber. Që me ti dhonë përgjigjet. Si dim t'i japme, pos dim këthejmi libri tonë, le dzejmë, mësëm, edhe të përgjigjemi. Edhe nuk do me dhonë që gjdo e rdush mu përgjigjë. Përgjigje t'i jepë Muhammedin s.a.s. se t'a shifë në këtë transmitime se Gjibril a.s. vjen dhe jamëson përgjigje të Muhammedin s.a.s. i cilë nuk i ka ditë. Si shpërmend e shtash në këtë transmitimi në Imam Buhariun edhe që ka shumë rrugit sa tjera që i përmend edhe Imam Muslimin e sahihun e ti. Transmitimi të njajshme dhe të që në lafe ka ndryshime të vogla për kryesisht boshti të regimit është i njëjtë. Dhe Muhammedin s.a.s. me plot zemërgjërsi e ndëgjën Abdullah ibn Selamin dhe i thot po urdhna. I thot pyetja e parë. Thot ma trego shenjën e parë të ditës së gjykimit. Shenjën e parë të ditës së gjykimit. Tha e dyta, tha ma trego ushqimin e parë të banorëve të xhenetit. Xhenetit kur do të thinë xhenet, kanë më hungur një ushqim. I pari ka më qenë. Cili është ai ushqim i parë? Dhe thanë, e thanë e treta, dhe si ndodhë që fëmijë të ngjan babës, apo të ngjan nanës? Qëka është sebep? Dhe pse i ngjan, do njerë fëmijë nanës, e do njerë i ngjan babës? Tha ma trego, sebepin. Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, tha pak para se më ardhë ti, Gjibril alaihi wasallam, mi dha përgjigjet, mi tregoj përgjigjet e pyetjeve që ti parashtrova. Ja, boni me dije Abdullah ibn Selamit se pas me e qëndron Allahu Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall është ai cili mu udhëzon dhe mua më ka dërgu pejgamber Allahu Subhanahu wa Taala. Se me mua është Allahu Azza wa Jall. Tha Abdullah ibn Selami, tha kjo është armiki jone. Tha Gjibrili, është armik i jone, është me laqët që e nga konsiderem armik. Tha Muhammedin s.a.s. në dëgjej përgjigjet. Në dëgjej, tha përgjigjet. Tha e para, është shenja e pare ditës së gjykimit, kiametit, është një zjarë i cilë do të del dhe njerëzit do t'i dëbën prej lindjes në drejtim të perëndimit. Zjarmi madh ka medal, ka mbush shfaq i cili njerëzit ka mi dëbum. Kur të del ai zjarm, do të thotë njerëzit ka mi përzon, ka mi largu. Prej drejtimit të lindjes ka ona e perëndimit do të çon. Zjarmi madh që përmendet si shenjë ditës së gjykimit, tha e sakt. Sa pyetja e dytë, tregom atëre
Cilë është ushqimi i parë që kanë me hongë banorët e xhenetit? Ushqimin e parë që kanë me hongë banorët e xhenetit. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha është shtojca, shtojca e mushknisë së balenës. Ushqimi i parë që kanë me hongër xhenetlit. Fa awwalu ta'ami ahli al-janna fa ziyadatu kibid al-hut. Fa ziyadatu kibid al-hut. Ziyadatu kibid al-hut. Nëse përkthejmë tekstualisht, është shtojca e mushknisë së balenës. Unë kur se kom provu mishin e balenës, as nuk e di çfarë mushknie ka, por wallahu alam është diçka e veçantë, masi që do të jetë ushqimi i parë i xhenetlive. Nëse dikush din ku mund me gjetë këtë ushqim me provu, e shkon mirë me na tregu. Kryesisht kjo është ushqimi i parë i xhenetlive që kanë më hongër xhenetlit. Ky hadith, ky transmetim është i saktë. Tha e treta, pse tha fëmiu i ngjon nonës e pse i ngjon donjëherë babës? Tha Muhammed sallallahu alajhi wasallam, kur kanë marrëdhënie intime, sa kur baba ejakulon para bashortës dhe jetë shtatzone nga ajakt, ajo femër, ajo non, ajo gru, atër tha fëmiu i ngjon babës. Edhe kur ndodhë që nona me ejakulu para bashortit të vetë, atër tha fëmiu i ngjon nonës. Sa e vërtetë, e vërtetë. Tha eshhedu en la ilahe illallah o eshhedu enne Muhammedur Rasulallah. Subhanallah. U dorzu Abdullah ibn Salam. Dhe vallahi, njeriu për me pranu këtë fej, nuk ka nevoj me qindra pyke mi bo. E me lezuje enciklopedia. Vetëm du të me qeni sinqert. Vetëm du të me dash të vërtete. Asë gjë më tepër. Dhe ai cili në nështrotë se të vërtete dhe kërkon me sinceritet. Vallahi billahi. I dun 2-3 pyke, 4 pyke, në nështru kësoj fej. Ska nevoj për ma tepër. Ska nevoj për ma tepër. Ska nevoj më mundu ma tepër. Ska nevoj lodhje e seminare, ate, kete, këtë diçkan. A i cilë është i sinqertë. Shumë thjesht dhe shumë letë e ka me pranu këtë fej. Dhe pak i du të minë në shtru kësaj fej dhe këti dini. Vetëm du të këtë i sinqertë. Dhe këtu a thame dhe gjithë lezerve, që mundohen dhe kur të flasish me te, thët me vite, me orë të tëre jem të boda vetë njonin, ta pranu islamin. Edhe, alojmi të vazhdu debatë. Valoj së i sinqertë. Me qeni sinqertë, nuk i dun vite e vite e vite ajme pranë në islam. Shumë letë është ajë për atë që është i sinqert, për atë që Allah e ka qenë zemë. Dhe besimtari kur fletë me sinceritet, me pak fjallë, thënë shumë barjera, pas të cilëve barjera, pas i që ti thënë, e ka shumë letë pala tjetër me pranë në islam. Por pyta ose na, me sa sinceritet përgjigjemi, edhe nga në tjetër me sa sinceritet në parashtrojnë pyetjet nga ata që i kërkojnë hakun dhe të vërtet. Kur dy palët jenë të sinqerta, shumë është letë, rezultati vjen shumë shpejt. Me rëndësi është na, kur të parashtrojnë pyetjet, i parashtrojnë me sinqeritet, dhe kur të përgjigjemi o vlezër, të përgjigjemi me sinqeritet. Fii se bilillah, për asë gjotë tjetër. Abdullah ibn Salam e tha shahadetin në prezencë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i tha, ja Rasulullah, kur të marim veshti audit, tha, kanë me mbore zil. Kanë me mbore zil. Muhamedi s.a.s. i sot Abdullah ibn Salamit, më shefu mas perda. Dhe vi një audit. Dhe Muhamedi s.a.s. i sot, do t'jo pys për një njerë t'juvin. A ka mundë si me më tregu qëfar njeri ështaj? Tha, në kush ështaj? Tha, Muhamedi s.a.s. Abdullah ibn Salamit. A, thënë, Abdullah ibn Salam, njeri i dashën, i madhë, i ditën, i miri, i të mirit, a i ka koni i mirë, a i është i mirë, baba e vetë a koni i mirë, ketë loza e ti a njerëzit mirë, i veçantë, i dalun, zotnin mesin tonë, i respektum, djetari jonë, e lafe të mire, të mire sa të dushë, thënë, thënë Muhammedin e sënë, e qëka të të këshë i boju me i thonë se a i u ka bo muslimanë? Tha në udhë billah, kur se banë e jatë? Tha del Abdullah. Del Abdullah ibn Salam, thot, eshhedu en la ilahe illallah,
wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasulu. Than i keqi i birit keqit, trastar i birit trastarit, rënc i birit rënc. Sa ndaf s'keq pa i tha, ti e njëri ma i keq të mesin ton, ma trastari. Qa të njëtit njërë? Para gjysë sekundi ishte i miri i të mirëve, u bo musliman ma i keqi ma të këqeve. Subhanallah, standardet dy fishta. Për të njëtit njërë si jo besimtar, lafët si ma mirë, për të njëtit njërë si musliman, lafët ma të këqia. Sot si do t'i kishe komentu këto lafë? Ne nuk habitemi sot zamanin tonë, kër këto lafe i ndëgjim nga jo muslimat. Na në shbu rutin, e dim, mo krejt, edhe ata edhe na e dim se, kjo së është e sakë. Po, ashtu e thënë, media është do të ka përcej lajme, du të më mbush lajme i 30 minuta, du të me dalë diçka, du të me bo një paket lajmash. Edhe na në shbu rutin, por mërzia ku është? Mërzia është kër ndëgjim fjallë tila nga muslimat. O, hoqë, mu prish qika. Qyve miqë të prish qika? Hajro, Allah, qka u bo? Vish të frish, hoqë. Më njerë, hajro, Allah, qka u puna? Gjithë natë po falet, hoqë. U ka dalashit diqka. Sa mirë ke, e hesh me mirë qika eme, ka shku i ka vënë qamine, hoqë, është dalashit diqka. Ka është dalashit muslimonja, pësi ka njës me falë namaznate, është dalashit bia jonë, pëse pas ka vënë qamine, këtë me do të isha gjona veshët, është dalashit bia jonë se bukurit e sërë se kalzon këtë dunjohë, se këtë rrugas se shëf vizatimin e trupit. Kjo dalasht të këna qenë ka bon. E mirë ishte dheri sa bia jote zvike gjithnat në shpe. E bia jote për ditë si këpusti në dreke fraerat. E mirë ishte kër u bo kështu e mirë, kana bo e keqe. Kër pas ka fillu mu falë e qenë ka mbulu, kana bo e keqe, kana dalashit, kana bo për të afri me qënë doktor, la ilaha illallah. Muslimani, se thëtë këtë, është për të abit, sonë zaman jemi. Sonë zaman jemi, që bia muslimane me ikë prej shpisë, në shpisë shpis nuk i lejot mu falë, që bia muslimane me ikë prej shpisë, në shpisë nuk i lejot me shku e mbulume. Apse delë, e gjysëm e gjveshëm për i shpisë, së është problem. Pse zvjen ka 2-3 natë në shpinë, nuk ka problem. Pse sjele dhe frajerat e shpia, nuk ka problem. E pse pinë lojdoj narkotikës, nuk është problem. E pse e gjonë bjën tonde në toksikologi një natë, e një natë ginekologi, e një natë atje, i të është problem kjo. Kjo kitë në regull kana. E kjo tjetra e cita e po eru i kanë derin e vetë. E po mundoj kam mu falë, e me ledzun, e me rujtë. Me rujt trashëgimin e saj si çdo si ka ije një muslimanës të ndershme e të mine të devëshme, një shqiptarës tradicionale. Kjo që në ka bo për të afri, la ilaha illallah. E një gjalli ri, i cili është gjysëm dite e pim, e gjysëmën tjetër e ka në gjumë, kana i mire tjetër i cili përshika mu falë, kana dalashit diçka. I cili lexon Kur'an, kana pas ka lëviz diçka prej mendve, i cili nuk shkon na për kafe dhe nuk del natën me njerës të këqia dhe në vendet të këqia, kana bo për të afri një ri jone, e tjetëri cili bëj ka kështo, shkon kafe, e pin lojloj drogash, lojloj alkoholash, merë në përkom derin e vajzave të huja, e bijave të huja, e një ditë rejet me ketë, një ditë prejet me ketë, një ditë burgosët atje, një ditë e reja e tjetëri, ki qenë ka ndrejgën, ki qenë ka dalashit, vëlloj këta në standardet dyfishta. Êshtë për të abit, ne imi mësu me jo muslimant, që me në etiketu, me loj dhe etiketash, kur një musliman, apo një muslimani këthejt rrugës së vërtet. Ama nuk imi mësu, këto fjallë më ndëgjun nga njerës, që janë me emra musliman, që fatë këtësish asë gjë s'kanë përbashkët me islamin. Në emër, letër një oftim, po, e kanë emrin musliman. Ama, a kanë këto dishkat përbashkët me islamin, fatë këtësish asë gjë nuk kanë. Përderi sa një muslimanit, shpinë e vetë i pengon bulesa, i pengon namaz, i pengon Kur'ani. Qëfar muslimoni është ki? Qëfar muslimoni është ajo nërë? Në të sa mungzu që bia është bojë ndërshme, rrunë derin e saj, i është këti Allahu të zëgjel, ata mërzitën.
edhe ankon, ndoshta edhe ankon të mjeku apo të hoxha, se qenë ka bo bia apo djale, për me fri, laj, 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 për ta fri është aj i cili se din vetën gjithë ditën është i pim e gjithë natën është në gjumë, atë du të me marë me fri, me qunë mjek me apastru gjakun nga drogat e ndryshme që i ka, e alkoholit e ndryshme që i konsumat, e smundjeve që i ka marë si pasu e zinaz, dhe loj loj vendeve të flishta që a i vizita. Ajo është për ta fri e për ta qunë mjek. Jo kje, jo kjo. Zotin arujt e na uzoft në rrugën e vërtet. Kështu ndodhin e vlezër, gjirat, historikë është. Këtë e ndodhit vërteta që i ka ndodhë Muhammedin s.a.s. 5 minuta për para, më i miri i më të mirëve. 10 minuta më vonë, thotë së është musliman, u praptu du njohet, dhe të kretë lafet tjera. I ndrunë Muhammedin lafet aty, aty për aty. Thotë Allah zërgjel, men kene aduven lillah. Wa melaiketihi, wa rusulihi, wa Gjibrile, wa Mikjale, fe inna Allahe aduhu lil kafirin. Këtu a tham një mysh dhe krejtve muslimanve. Thot Allah Azogel, thuaj o Muhammed, krejt njerëzimit të i derin ditën e gjikimit, kush bëhet armik i Allahot Azogel, kush armitson Allahun Azogel, apo me lachet e Allahot Azogel, apo pengamber të ti, apo pengamber të ti, apo Gjibrilin a.s. apo Mikailin a.s. Fe inna Allahe aduhu lil kafirin. Ta dish se Allahu Azogjel është armik, do t'i armitson jo besimtar, mohuesit, njerëzit që armitson Allahun, dërgumin e ti, pengamber të ti, me laqët e ti, të ndryshme, apo besimtar që besojnë Allahun Azogjel. Sot Ibn Kethiri, sa që thot Muhammedi s.a.s. në hadithin kutsi që transmeton prej Allahut Azogjel, men adha li walijen, fekat adhen të hu bilhar. Allah Azogjel thot, hadith kutsi, kush më ngasmon një miktimin, i kush pa thot ati luft, leta din. O musliman, mosu mërzit ne për luftën që a bëjnë islamit dhe muslimanve. Mosu brengos ne për ofendime që islamofobat i a bëjnë muslimanve, i a bëjnë o gjallarve, leta din gjithë, se ai cili ka shpal luft, apo armitson, ndo një pengamber, ndo një melache, apo armitson edhe ndo një hoqë, dora e të cilët me të padrejt ka prek ndo një hoqë, ka prangos ndo një hoqë, leta din, se ajo dorë ka vendos, mi shpal luft, Allah o të zëvegjen. E Allah o të zëvegjen, në hadithet tjera, thotë, ku shumë shpal mu luft, leta din se dhunat do të luftaj. A i cili ka ngacmu një pengamber, një pasardës të ati pengamberi, një pasardës, një besues të këtyre me laqeve, një besimtar që ka besu Allahun Azogjel, leta din se kjo njëri ka shpal Allahut Azogjel, a do të burgos atë hoq, a do të burgos atë musliman, a do të ofendon, a do të shan, nuk është me rëndësi. Ai besimtar edhe nuk ka nevojë shumë mu lodh se si do ta kthen atij. S'ka nevojë mu brengos për atë çështje. Lej Allahu ta zgjojë se Allahu di më së miri. Mi luftu këta njerëz. Premtimi Allahu ta zgjojë se ai cili e lufton Allahun apo pejgambert e tij, apo pasuesit e këtyre pejgamberve, siç përmendim në Kethiri, le ta din se Allahu azhjojë do t'i armitson ata. A i cili i ka shpallë luft Allahot. A ka dikush mbi këtë tokë që ndë njerë i ka shpallë luft Allahot, e ka fitu luftën. A mu një me ma gjithë dika? Nuk ka njëri i cili i ka shpallë luft Zotit, e ka fitu atë luft. Unë shpesh ju thamë vlezërve, që mërzitën ndë njerë kër islamofobat, e marri një video të ndë një ligjeratës, ndë një hoxës, e nëzirëna për grupet e tyre, që janë ka 20-30-50 veta, edhe qka bëjnë talën me hoxën, me istomin, me ajetin, me hadithin që e thot hoxën. Edhe musliman dë njëre, vlezrit e tonë mërzitën, thonë hoxë, ta bëjmë report, ta largojmë atë jope, thamë, lenës ki nevoj. Ate janë njërës dë të pavlerë, të poshtër, që s'kanë asë njërzi, asë burni, asë fej, asë kom, asë gjonë. Ate janë njërës që i shërbin dikuj tjetër, s'paku s'ka dyshim se drejqit i shërbin.
apo shërbetorve të dreqit. Dijet, tha mos u merr me ata, se në momentin e parë që ata kanë marrë guximin me ofendu një mik të Zotit i cili shpjegon fenë e Zotit, ata i kanë shpall luftë Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall ata njerëz do t'i nënçmojnë midis shtëpive të veta, s'ki nevojë më marr me ta. Premtimi Allahut Azza wa Jall i thot Muhammed ose o pejgamberi, mësuj vukretve, kush i shpall luftë, kush manifeston armiqsin dhe Allahut Azza wa Jall me laçeve pejgamberit ti apo me laçeve tjera apo robërve që ndjekin rrugën e Zotit, leta di se Allahu do t'i armiqson ata. Na themi që musliman zban mu mërzit, zban edhe mu marrë me ata njerës, zban edhe me hum kohë me ata. Por si është du të me alonë qështën Allahu të azogjel, Allahu azogjel mësë miri din që ti ndëshkan ata njerës. Por qëllimi jonë, vallahi dhe lutja jonë është që Allahu ata njerës t'i uzon, jo ti ndëshkan. Për sëri në dhimpsen të vdesin si jo besimtar, si armiq të islamit, si armiq të muslimanve, në dhimpsen për sëri, na jemi musliman, qëtë i kemi zemrën. Na nuk mundemi pësa ata e shajnë një hoqë, e shajnë islamin edhe na misha ata. Na o akse me lutja, o Allah uzoj. Se në rrugën e vërtet, se nuk e din, se nuk janë të informum, se nuk janë të njoftum. Këse jo Zot, në rrugën e vërtet, uzojnë rrugën e vërtet, dhe mundsova që edhe ata të shijojnë ëmbëlsinë dhe knatësinë e islamit, Kur'anit dhe sunetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Lusë Allahu na zbëdhet që të na uzon me uzimin e ti, të na ishtoj të mirat dunjo dhe nahirat, të na bashkon zemrat, të na i bashkon trupat, të na bën larg pamës, të na jep purtësi, të na jep sinqeritet, të na bën nasip të bëjmë vetëm e vetëm veprat mira me të cilat është razi Allahu azza wa jall. E kulu kauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innehu huwa al-ghafur rahim. Zotë shpëlbim Lazar.